Javën e ardhshme një mjet së bashku me efektive të përkatës do të stacionohet pranë plazhit të Velipojës. Drejtori i repartit zjarfikës në Shkodër, Agim Punari, tregon mbi përgatitjet që po bën për sezonin turistik. Një automjet zjarfikës janë instaluar aty me 3 efektiv që do të ndryhin në çdo situatë me një kohë rekord për të neutralizuar çdo gjë. Pasi largësia, nëse nuk dërgohet mjeti atje, largësia nga këtu ku jemi është 35 km, shtu edhe trafikun që për arsye të sezonit veror do të jetë shumë e vështirë për të menaxhuar situatën në kohë. Referuar viteve të fundit nuk ka patur raste të shpërthimit të bombulave të gazit në plazhe, megjithatë nuk kanë munguar zjarret për shkaqe të ndryshme, ndaj Punari apelon drejt subjekteve por edhe pushuesve. Bizneset që janë atje tregojnë sa më të kujdesshëm në përdorimin e gazit. Për vitin që kaloi ka qenë shumë bashkëpunues qytetari me neve, na ka njoftuar në kohë rekord për çdo rast që ka diktuar, na ka sinjalizuar dhe i kemi kap në kohë rekord. Se kemi pas 342 raste vetëm për 3 muajt e verës dhe i kemi përballuar gjitha me sukses. Fal informacionit shpejt. Çdo gjë varet nga informacioni i shpejt. Në bazë të një plani të hartuar më herët, një mjet zjarfikës së bashku me efektive do qëndrojë 24 orë në gatishmëri në zonën e plazhit të Velipojës.